Shani pas të gjithë talenteve që ka, sapo ka zbuluar edhe një tjetër. Bukuroshes i pëlqen të dizenjoj fustane dhe jo vetëm. Ajo pëlqen të pikturoj me bojra mbi to dhe ja cili është rezultati final. I dini një sy, mbase e gjeni veten. Angela Martini sapo ka përfunduar setin e fotove me fotografin Fadil Berisha e ka nisur të promovojë rrobabanjot e saj me emrin Bikini Martini. Duket se po i ecën shumë mirë biznesi i Angelës. Rrim ne. Teuta Kurti është transformuar totalisht nga ajo vajza e mbushur që jemi mësuar të shohim në një vajzë tjetër. Bukuroshja ka rënë shumë në peshë, duket mrekullisht bukur këtë kohë. Një bravo e madhe shkon për këngëtaren në fjalë dhe sa për info po ju informojmë se nuk është fare e vërtet që ka bërë buzët, mollzat apo hundën. Ashtu i ka patur gjithmonë. Thjesht është dobësuar pak. E gjeni tot kush është ky i mesit me vëllezrit Korçar? Është pikërisht Renis Gjoka. Kështu u dukur ka kur bashkohet Roku me Serenatat. Edhe pse këto rryma s'kan lidhje, duket se djemt në fjalë ndihen mirë me njëri tjetrin dhe shkrepën edhe këtë foto. Hajde për të mira e gëzime. Anjeza Shahini feston ditëlindjen e saj të 28 e duket se mosha nuk i bën përshtypje, e për të është thjesht një numër. Këngëtarja postoi këtë foto së bashku me të ëmën dhe nënshkroi se është tepër e lumtur dhe e bekuar për genet që trashëgon, edhe 100.